E ndërsa sot, mjafton që me një smartphone të lidhemi me këdo dhe të mësojmë mbi gjithçka, të gjendemi pranë njerëzve tanë të dashur në momente të vështira dhe ato speciale, datat na tregojnë se kur nuk ekzistonte interneti, këtë e realizonin nëpërmjet letrave, kartolinave, mundësuar nga shërbimi postar. Sot, jo të gjithë e dim, se shënohet plot 108 vite nga krijimi I postës shqiptare. 5 dhjetori I vitit 1912 është data historike që shënon themelimin e postës shqiptare nga qeveria e Ismail Qemalit në qytetin e Vlorës. Shpallja e pavarësis në vitin 1912 shënoj një kthes madhore në historin e kombi ton. Për rëndësin specifike që kishte posta shqiptare, qeveria e parë kombëtare e Ismail Qemalit, pas themelimit të Ministrisë Mbrojtjes, në të njëjtën datë, ngriti një ministri të veçantë, atë të telegrafeve, në 5 dhjetor të vitit 1912, ministër I së cilës u caktua personaliteti historik Lev Noci. Posta shqiptare erdhi duke u konsoliduar ndër vite si një shërbim kapilar I shtetit në lidhje me klientin. Vitet e fundit, shërbimi postar është përballur me sfidat shumëta e të reja, që ka sjell koha dhe zhvillimi I teknologjisë. Pas vitit 2006, shërbimi postar synoi rritjen e shërbimeve dhe sinkronizimin e tyre me të gjithë shërbimet postare europiane dhe ato botërore, për të mbijetuar sfidave të një pasnjëshme që sillte tregu I teknologjive elektronike. Këto synime të shërbimit postar shqiptar për të ardhmen ishin të qarta dhe kuptiplota drejt integrimit europian të postës shqiptare, mbështetur në teknologjitë e reja për të qenë sa më afër klientëve me çmime konkurruese në tregun e shërbimeve. Nëse në 7 korrik të vitit 1913 u paraqit kërkesa për të antarësuar në bashkimin postar universal në bashkimin ndërkombëtar telekomunikacioneve, antarësimi cili u bë në vitin 1922, posta shqiptare në Kongresin Botëror të Postave që u mbajt në Katar të vitit 1912 arriti të renditet ndër 6 postat më të mira të botës. Kjo në prezencë të postave nga 100 vende të tjera. Sot, posta shqiptare vazhdon të gjendet pranë qytetarëve me shërbimet që ofron. Atëherë nuk kishte internet, kishte këto që janë sot. Kështu që ishte vetëm nëpërmjet postës. Çfarë bënit? Të dërgonit letra, kartolina. Na çonin letrat, na I çonin të gjitha, nuk na I vononin. Ndërsa tashti është ndryshe se janë hap gjithandej, kështu që megjithatë ju shohim që ndroni akoma besnik postës shqiptare. Po postës, po ç'a kujt? Ma mirë ke posta, e ke të sigurt? Po edhe kartolina, edhe me gojë.